Për disa minuta do të shkojmë në Pej. Në fakt ne do të qëndrojmë në Prishtinë, por përklasim për diçka të bukur, e cila do të fillojë të realizohet në komunën e Pejës. Peja Lule Dukagjini, kështu është emri i këngëve të cilat do të jenë pjesëmarrëse në konkursin e parë, i cili do të mbahet në muajin prill. Për këtë dhe për rrisi të tjera që ka në kulturën e Pejës apo kulturën pejane, flasim me udhëhecin për kulturën dhe sport komunën e Pejës, Aver Husaj, i cili është njëkohësisht edhe kolegi ynë. Kolegë, mirë se erdhën në emision. Mirë se gjeta dhe faleminderit. Faleminderit nga ana juaj. Na trego si është Peja më spari? Peja sot mirë, me shi, me vranësira, me mjegu ka pak në për Lugina, kështu që mirë. A pritove me ardhë? Pak. Ski faj. Nuk e shumë përshtatshëm. Ja, pak, po mirë. Dhe po, kolegët edhe kur është vështirë, mirë është me qenë aty. E vërtet, edhe kur kime folë për gjanat bukrat të cilat kanë me ndodhë në komunën e Pejës, e harron atë jo, nuk, pjesën e po. Është obligim i punës, kështu që me prezentu ata, edhe kur ki ku e prezentan, edhe kur është tjap mundësinë, atër është knasin e difesht. E mirë kjo. Qka ka me pasë në këtë konkurs, kush ka me marë pjesë, cilat janë rrisit e Pej Lule Dukagjini 2022? Po, krahës aty në festivaleve, aktiviteteve të cilat i organizanë Drejtoria për Kulturën e Sport në Komunën e Pejës, dhe gjdo vetë të nëtoj me pas dhe shkarisi, apo me kësujnë dhe një gjatë që ka ndodhë maharat në Kulturën e Pejës, dhe kemi mëndu që këtë vetë të konkurojmë dhe të parasysim një projekt të këngëve të mjerë filta shqiptare, një festivali cili ka fillu në Pej, mbajt disa viteve 50, kanë marë pjesë dhe këngëtarët tona, Shajndere, Vlajulli dhe disa tjera. Dhe shto, ko pas kohë, atëre, erdhëm me në mendim që të bëjmë këtë... Të rikëthejmë një farë mënyre. Të rikëthejmë një festival t'il, një trashëgimi që ka posë Peja më harët dhe... Pse jo, ti nëzisim pak edhe të shkëshusit, edhe kompozitorët, po edhe këngëtarët. Mirë të një ba. Që po, që të meren pak me këtë pjesë. Ti ikim pak edhe këtë në CD-tekave, dhe të jemi pak ma, që shpothuat tash me këtë gjuhën e media live, apo drejt, po drejt, apo gjallë. Kështu që kemi shpallë konkursin për gjitha ta që janë të interesum, Peja Lule Dukagjinit. Kush ka drejt me marë pjesë? Kanë drejt me marë pjesë të gjithë të shkrucit, kompozitorët dhe ata që i përzjedhin këngëtarë që konkurojnë në këtë konkurs për këtë festival Peja Lule Dukagjinit. Dishtë ata them me emrin, se si ka ndodhë kjo që festivalit që uët, është ka nga Peja Lule Dukagjinit. Unë e kom kënu prej mëngjesit, sot jo më zhu me që të kam. Edhe tekstin të cene ka shku i Mërsh Kreli, këngën Ramadan Krasniq, i kështu që ja ka vlejt që... Ta ketë emrin. Ta ketë edhe pse Peja është Lulja Dukagjinit. Kështu që gjitha ta, kompozitor, tekst shkruus, që do të bashkëpunojnë edhe me këngëtarin dhe do të aprikadisin këngën komplet dhe atë këngë do të dorëzojnë edhe tekstin edhe këngën edhe partiturën edhe krejtë në një zarf në Drejtorinë e Kulturës deri me 20 shkurt 2022. Ka ko, po për mu bodi qka e mirë, nuk ka shumë ko? Jo, nuk është se një kongë e mirë, duhet më punu bajagi shumë, dhe që dele mirë, mirë po vetë... Ska mu ba për dy ditë konga? Normal, me gjese disa, tash po duhet mikë dhe disa poetë i thire një orë letrare, tash me të regu që shkruan mirë, sa sa u nisa, ula në piva një kafa dhe shkruan një poezia, shkruan... Do thëtë, e shpejta... Ta djek buzën... Po e vrejmë, sepse shumë kemi kongë, shumë kemi prodhime, por pak mbetet mendje, faktikisht. Që që në nevojitët që festivalet kras, festivalet e baku i Prizrenit, është kjo Peja Lule Dukagjini, edhe tjera që të kemi kongë të aman Shqipe. A presni, kjo më interesoj, a presni që të ketë konkurencë të mirë, që të ketë këngë të cilat kanë qenë dikur? Unë e kom postu në Facebook konkursin dhe me njëherë kom post njerës që jënë interesum edhe nga Shqipëria edhe nga Kosova
që paraqiten me këtë këngë. Spaku njëni ma dërgoj një këngë që a duhet me qenë kësi lloji, që mos me i këtë zhanrit. I thash po, kështu që ka të interesum edhe shpresoj që dhe tjetë një festival i mirë. Tentojmë të nkohën që tjetë festival i drejt për drejt, do të thotë çdo gjë që ndodh drejt për drejt, si me muzikë, me orkestër, si me këngë, si me gjitha, me qenë drejt për drejt, edhe me qenë me shiju edhe publiku, edhe nëse ndonjë violinist, ta them kështu, e han ndonjë notë, të hetohet, apo nëse është diçka bukur të jetë. Kështu që po tentojmë ta kthejmë originalitetin e këngëve. A menon që e keni vështirë pak me e këthy këtë originalitet? Pa, kështë borët prej kompozitorve, edhe të shkruzve, edhe orkestruzve, edhe do të se këtu, për në me bani këngë është një ekip që duhet punoj bashkarisht dhe ta kryoj një këngë të mirë, dhe pikërisht kënga e mirë, si kurse Peja Lule Dukagjinit, besoj që gjitha do t'jenë këngë të mira, dhe në fond për i gjithë konkurrentëve do t'i zgjedhim ato cilat janë më të mira. Nuk e kemi limitin. Se keni limitin, varësisht nga kualiteti, ha? Varësisht nga kualitetit, a do t'jenë 5, a 15, varet për i kualitetit këngëve. Juria është për zgjedh? Jo, juria nuk është për zgjedh, ne kemi një fatë Peja të mirë, që i kemi dy institucionet që merren me muzikë, ne kemi shkollën e muzikës dhe kemi fakultetin e artëve dega e muzikës, të cilët janë kryus, janë njerë që merën me këmëtari muzikore dhe besoj që do t'jenë edhe një barë kryesore dhe ta kenë që këj festival, këto këngë t'jenë të mira, t'jenë edhe starti, kur është starti i mirë, si kur që thojnë dita mirë në djetë me mëngjes, starti i mirë jep një shpresë që ta kemi një festival të mirë në pej. Mos harrojmë që edhe nga ona korale kemi edhe korin si parantom, kështu që janë tri asociacione profesionale, do thot një asociacion edhe dy institucionet të kulturës që profesionale që meren me këtë gjonër. Po, atë këthejmë edhe njerë të kajo se si do të aplikojnë, do thot të drejt, aplikimi kanë të gjithë ata të cilët mendojnë se din të këndojnë, duke përfshi edhe kompozitorët, tek shkruesit, mbarë shqiptare. Pa, pa, pa. Nuk është më rëndësi nëse jetojnë Kosovë, në diasporë, Shqipëria, po këtë tjetër. Gjithë ata cilët mendojnë që janë kryus dhe do të kryojnë një këngë për festivalin Peja Lule Dukagjinit, kanë drejt të konkurojnë. Atëherë, juria do tjetë ajo që do të përgjithë, do të bënë në... Do t'a incizojnë këngën, po e zem ata të cilët janë jashtë Kosovës, si është procedura e pjesëmarjes? Do t'a incizojnë, gjithë do t'a incizojnë këngën, se juria duhet të me pa edhe tekstin, edhe patituren, edhe këngën me dëgju, kështu që do t'jetë në përbërje, do t'jetë edhe ata që njofin tekstin, që dina është teksti mirë, këta që njofin muziken, komponimi, orkestrimi e tjera, kështu që do të zgjedhin ato cilët janë këngët më të mira, edhe interpretus më të mirë të aty në këngëve të cilat i kam punu një ekip profesionist. Dhe më pas, do të mbahet një, mendoj, si loj festivali, si do të përmbyllet të këtë konkurs? Atëherë gjithë ato që në përgjeden, do të bëjnë atë mramjen finale, do thotë ku do të paraqiten ata dhe ne kemi mendu që dhe kemi edhe shpërblime, ka nga parë, ka nga dytë, ka nga tretë e festivalit. Kështu që... Qarë shpërblime do të kemë? Do të ketë kërësisht këta që mere me komponime, këto kanë qefë mjetë, pak me a shpagu atë mundë që ka bënë, edhe për me a dhonë edhe rëndësi, nështë edhe nëse me rrasi. Masi nuk kemi të bëjmë me fëmi, kemi të bëjmë me të rritën dhe të rritën dhe në dhe pak një shpagim të mundit. Po, a e këni moshën e caktume? Jo. Me që po i përmend një? Jo, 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 se ne jemi të tentu, ta kthejmë edhe festivalin e fëmijëve hareja, kështu që do tjetë një ndarje e fëmijëve dhe të në të rritur. Ju pas ka prek nostalgia, që shpesha? Po, në ka prek nostalgia, Covid-i e ka bëhat vetën, kështu që na jemi të tëntu me kry dëtyrën ashtu qysh në pagujnë taksa pagusit dhe qysh i kemi përshkrimin e dëtyrë alë punës. Mirë shumë, edhe kur ke nostalgji për gjanat mira dhe mundosh me i këthy ato,
besoj që është edhe më I mirë. Sepse jo vetëm ky konkurs, por edhe kulturën pejane në përgjithësi do të filloni ta riktheni, ta rinxhalli. Po, këtë vetë jemi të shku dhe me kulturën pejane ndër vite, një manifestimi madh kulturor në pej, dhe e kemi me 15, 16 dhe 17 të këti muaj, ku do tjetë një ekspozit e fotografive të vjetra, të grupeve, të individve që kanë bo muzikë, që kanë zhvillu muzikën, kulturën pej, jo vetë muzikën, po dhe artin të skenik, artin pamor, edhe poet, edhe gazetar, edhe gjitha ta cilët jënë marrë me edhe pse gazetarët merren edhe si pjesë e politikës, po edhe ma shumë e kulturës, kështu që I mendojmë që edhe gazetaria të jetë ajo që kanë, masi peja veç ka dhonë edhe gazetarët të mirë, edhe... A mos jeni pak lokalista? Jo, adim pse nuk kemi lokalista, se na kemi dhonë. A keni marrë veç keni dhonë? Na kemi dhonë, s'kemi marrë heç. Ma? Na kemi dhonë edhe këtu në këtë shpinë, këtu... kolegët që jemi këtu bashkë, atër e kemi edhe pejonin këtu që është Florini, që është Juni, e kemi njusën, rejnë të honë, kështu që... Keni dhone, keni marë, kështu që e kemi një gjigant që u theqët prej pejës, edhe njusës pejës. Prapë thotë nusës pejës, e juja se juja. Mirë, Aver, që do të këtë tjetër në kuadrë të kësaj kulturës pejane? Si do t'i organizoni këto ditë, qëfar do të tjetër? Trejnët do t'jenë kulturës pejane ndër vitë, sashtë do t'jetë në ekspozita, do t'jetë mramja muzikës populore, muzikës zbavitëse edhe folklorit. Do thotë këto tri zhanre. Ne kemi pasë më herët 5 ditë, mirë po përshka këtë, endë jemi duke u frigu, hajtë Covidi, kështu që po duhet pak me reduktua, va me bo, po, më rëndësi, me thonë që kultura pejane ndër vite bëhat, dy projekte, do thotë edhe ky I kultura pejane edhe Peja Lule Dukagjinit, I kanë dy mbështetës, Ministrinë e Kulturës dhe Komunën e Pejës, Drejtorinë për Kulturin I dhe Sport. Kështu që në aspektin financiar, besoj që mbulohen e? Aspektin financiar mbulohet, por atë shkak se jenë dy institucionet fuqishme të tëllat e mbështesin këto aktivitete. Peja, në thash prej... Peja ka pas shumë nevoj që të ketë një rifreskem, me qenë se është punu shumë dhe ka figura që kanë dhënë kontribut shumë të madhë. Mirë për më duket se ka pas nevoj për një rifreskem, një heqet pluhëri që fëse mund të temë. Paj, kemi hapë këto sirtartë apo fjokat dhe kemi gjithë aty qëka duhet pes, qëka duhet me kujtu pen. Por na kemi, thash edhe njerë, komune festivaleve, kemi Anibarin, kemi Monohaktin, kemi Gitarfestin, kemi lojna tradicionale, kemi dhe gjana cilat janë duke ndodhë, janë botash vesh institucionet kulturës në pej. Dhe shpesoj që jemi të mbyllë mirë dhe kemi po qëta është dy premjera në Teatrin Istër Begolli dhe jemi duke mbyllë mirë këtë vetë. Po, është fundi vitit, po ashtu dhe të konsiderojnë si të sukses që? Gjysëm pandemik, kështu që kemi ecë mirë, kemi kalu mirë dhe I kemi I kasaj të internetit, kulturës në internet, do thotë për mes internetit, Gjdo gja kemi bo që tjetë drejt për drejt, ta shioj publiku sa do I vogël që është mos kushteve pandemike, ta shioj edhe këtë kulturën të cilën ne ja prezentojmë qytetarve të kësa paguzve tonë. Po pra, mirë atëherë t'ju shkoj sa më mirë, sa më mbarë, dhe të vazhdoni me sukseset. Takojmë I sërisht, flasim për gjërat të cilat janë realizu ashtu si që keni pas dëshirë. Ju faleminderit juve, unë shpresoj që bashkarisht, se gjithmonë televizioni 21 ka qenë krah I Joni, I komunës Pejës, I drejtorisë për kulturin I dhe sport, I aktivitetet tona, duke e prezentu punën tonë, duke qenë sponsor medial dhe duke në animu në masën matë madhe, pra ndaj
një suksesioni është suksesi përbashkë, se kemi kontribu bashkarisht. Absolutisht po. Faleminderit, Aver, dhe njerë suksese e punë të mbarë juve. Faleminderit, suksese dhe shumë faleminderit.